Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Për rreth 16 orë, qindra shqiptarë të Kosovës, burra, gra, pleqë dhe fëmijë, u ndaluan në kufirin Kroaci-Serbi. 12 autobuzët e ndaluar ishin nisur për në nga Kosova, pa ditur se lajmet e mira nga Strasburgu për Prishtinën do të zgjonin hakmarrjen serbe. Kjo pasi ky akt i Beogradit erdi pas vendimit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Europës për t'i hapur rrugë antarësimit të Kosovës në këtë institucion të madh ndërkombëtar. Të tensionuar nga pritja e gjatë, të gjendur pa ushqime, pa përgjigje dhe pa zgjidhje, shqiptarët e Kosovës për orë me radhë pan një film të vjetër që megjithse that se do të harrohej pas marrëveshjes për lëvizjen e lirë, u shfaq sërish përdhunshëm. Situata detyroi Bashkimin Evropian të reagojë ashpër duke kërkuar lirimin e qytetarëve të ndaluar në kufi dhe rikthimin e situatës normale. Por çfarë ndodhi konkretisht pas votimit pozitiv në Asamblen Parlamentare dhe pse u revoltua Beogradi? Çfarë ka në dorë të bëjë Serbia derisa vendimi për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës të shkojë për vot përfundimtare më 16 maj në Komitet të Ministrave? A ka një ndryshim kursi në reagimet e ndërkombëtarëve të cilët dolën në krah të Kosovës sot? A mund të ketë skenar hakmarrje Beogradi në një kohë kur veprimet ushtarake në kufi mbeten enigmatike? A mund të ketë përshkallëzim të situatës në një kohë kur jemi para referendumit në veri të Kosovës? I diskutojmë gjitha këto pas siklës.